Pjesë servitjes ushtarake treditore në zonat malore të Voskopojës kanë qenë edhe 13 vajza e gra, si pjesë e dy nënre parteve të regjimentit të këmsorisë së jugut. Njëra prej tyre është Sonja Bako nga Kucova, e cila prej një viti është bashkuar forcave të armatosura. Ajo tregon se pse zgjodhi të vesh uniformën ushtarake. Unë jam bërë pjesë prej një viti dhe shërbej në forcat toksore dhe jam pjesë e regjimentit të këmsorisë së jugut. Po më duke gjithmonë interesante që të shërbeje në forcat toksore dhe isha shumë kureshtare, kisha shumë qef që të isha pjesë, aplikova, bëra dhe disa kurse edhe më pasu bëra pjesë e forcave të armatosura. Sonja tregon se është ndjerë e mirëpritur në batalionin ku bën pjesë. Për 19 vjeçaren, kjo stërvitje ushtarake, pavarësisht vështirësive, për shkak të kushteve të motit, ka qenë një eksperiencë e bukur. Ka dhe disa vajza të tjera që janë pjesë, jo vetëm batalionin tim, por edhe batalionet të tjera. Të presin mirë, nuk është se ndihesh e diferencuar, apo të ketë para gjykime ose gjëra të tjera si këto. Është e vështirë për shkak të motit, të kushteve atmosferike, por që në përgjithësi mirë është. Por kushtet atmosferike ndikojnë, sepse duke qenë shi, e ftohtë, edhe normal ndikojnë. 19 vjeçaria ka një thirrje për të rinjt që të bëhen pjesë e forcave të armatosura. Po, në qoftë se kam vërtet qef dhe e duam vërtet këtë punë, patjetër që duhet ta ndjekin dhe nuk duhet ta lëm pas dore, sepse është vërtet një punë e mirë edhe si nga ana ekonomike, që të gjithë e duam këtë gjë normal, por edhe është punë që të mëson shumë gjëra të reja që më përpara nuk është ideja ose tishe kaq informuar. Ashtu si Sonja, ka edhe shumë gra e vajza që janë pjesë e sektorit të mbrojtjes në vendin tonë. Përfaqësimi gjithnjë e më i lartë i tyre në fushën e mbrojtjes, përbën një vlerë të shtuar në agjendën e të drejtave të grave e vajzave në shoqërinë shqiptare.